Qa kemi bo na? Na për 6 mujt e kalum, I kemi shtrëngu halama shumë serbet në veri, rreth listës serbe dhe rreth grupeve që janë militante atje. Vend se me ofru një rrugë për para që është më progresive, kemi ofru rrugë të fërkimit për para. Në rrugë të fërkimit, kolektivisht grupohemi. Nuk rrim të ndarë për I kolektivit, grupohemi, sepse ndihemi më të sigurt. E kur e grupon një grup, kolektiv ashtu, në një teritor të ndomet, dhe kësht, atëre të drejtat e tyre fillojnë më bo territoriale, drejtat e tyre fillojnë më bo diskutime të përgjegjësive edhe delegimi të përgjegjësive për nivelin qendror. Pra, sa ma shumë na shkojmë me këtë konflikt për para, aq ma shumë do të rritën kërkesat e tyre për më uni sigurt. Dhe kjo po më befason se si nuk e kuptojmë, sidomos këta në pushtet.